atje janë ato që duhet të jenë atje. Nga industria e leshit dhe peshkimi arktik, nxjerrja e naftës dhe madje edhe turizmi modern, shumica aktivitetit ekonomik të të tjera të shteteve të bashkuara dhe ekonomive të tëra kombëtare. Për shembull, ne nuk na interesojnë vërtet çmimet e vajit të balenës këtë ditë, por në atë kohë ai ishte një artikull kryesor familjar, kështu që duke krahasuar inflacionin midis dy periudhave të ndryshme kohore shumë larg njëra tjetrës, për tensionin kundër paleve, edhe pa një numër të saktë, të gjithë bijem dakord se kjo shitje ishte një mundësi e humbur masive për Rusinë dhe një fitim në duke i pafund për Shtetet e Bashkuara. Përveç peshkimit, druri, plumbi, zinku, bakri, platini dhe ari që gjenden brenda kufive të tij, zbulimi i naftës në gadishullin Kenai vërtetoi se toka do të ishte një bazë ekonomike e qëndrueshme dhe e sigurt për Shtetet e Bashkuara në dekadat e ardhshme. Në 3 janar 1959, Alaska u bë zyrtarisht një shtet amerikan. Deri në vitin 1968, Alaska ishte një prodhues i rëndësishëm i naftës dhe industria po kontribuonte më shumë se 20% të ardhurave totale në thesaren e shtetit. Në vitin 1969, 900 milion dollar oferta për shinat e naftës sinjalizuan fillimin e rrushit të arit të zi. Kjo ishte një industri e mirëpritur në rritje sepse edhe në infrastrukturën moderne, rajoni është jo mikpritës për shumicën aktiviteteve. Së pari mungon terreni pjellor dhe shteti ka mjaft probleme me këtë pengesë të veçantë. Është një territor që lufton me sezone të shkurtra rritjeje, verë mjaft të freskët dhe dimër brutal. Si rezultat, industria bujqësore në Alaskë është e vogël, duke prodhuar kryesisht kultura të qëndrueshme ndaj të ftohtit, si elbi, patatet, karrota dhe lakra jeshile. Alaska është dyherë më e madhe se Teksasi, pra ka popullsi të tretë më të vogël nga të gjitha shtetet amerikane. Dhe edhe me një popullsi të vogël, në pakësim, shteti nuk është në gjendje të ushqehet. Pavarësisht 95% e ushqimeve që konsumojnë banorët janë të importuara. Popullsia është gjithashtu aq e vogël saqë ngritja e dyqaneve të mëdha ka qenë e ngadalë, kështu që çmimet mbeten të larta. Produktet ushqimore janë rreth 30% më të larta se pjesa tjetër e vendit dhe e njëjta përqindje mund të aplikohet edhe për veshjet dhe shumicën e gjërave të tjera thelbësore. Për te nevojave themelore, kostoja e jetesës në Alaskë është 30% më e lartë se mesatarja kombëtare. Shërbimet bazë, si vetëm shërbimet komunale, janë 49% më të larta se mesatarja kombëtare, sërish për shkak të shkallës së vogël dhe vendosjes së largët të këtyre operacioneve. Në një përpjekje për të stimuluar qëndrimin, Alaska ka një sër planesh mbështetëse financiare më të dukshme janë fondi i së ardhme së Alaskës, një program prej 100 milion dollarësh që investon në biznese dhe projekte që mbështesin sektorët kryesor të ekonomisë së Alaskës, duke përfshirë, por pa u kufizuar në ato burime natyrore, transportin dhe infrastrukturën për të rritur ekonominë e Alaskës dhe për të nxitur gjeneratat e ardhshme të mundësive të tregut privat në shtet. Kjo është shpresa, gjithsesi.
është një burim i madh financiar, por është vetëm një komponent i vogël i një aparati financiar shumë të madh se Alaska ka krijuar për vete. Fondi i së ardhmes është vetëm një komponent i fondit të përhershëm të Alaskës. Këto pagesa zakonisht variojnë nga 1000 deri në 2000 dollar për çdo person në vit. Për vitin 2021 dividendi ishte 1114 dollar, që do të thotë se një familje me 4 persona do të merrte 4456 dollar. Sigurisht që kjo ka qenë e dobishme për vendasit e Alaskës, por ende nuk i afrohet as kompensimi të rritjes së kostove të jetesës, dhe kjo i ka dhënë shtetit një problem qëndrueshmërie. Shumë nga industritë ekzistojnë vetëm atje, sepse ato varen nga burimet e vetë Alaskës. Nafta është e dukshme, por ka industri të tjera ndoshta dhe më thelbësore që mund të kryhen vetëm në Alaskë. Fal pozicionit të saj unik global, me mbi 3 milion liqene, 12.000 lumenj, 6.640 milje vi bregdetare dhe 27.300 milje bregdetare të vlerësuara të baticës, Alaska është qilarja e ushqimeve të detit në Shtetet e Bashkuara, dhe madje kjo është paksa e nënvlerësuar. Në vitet 2021 dhe 2022, Alaska ishte përgjegjëse për prodhimin e më shumë prodhimeve të detit se çdo shtet tjetër dhe territor tjetër në Shtetet e Bashkuara së Bashku. Për më tepër, nëse Alaska do të ishte kombi i saj i pavarur, ky shtet i vetëm do të renditej në vendin e 9 në listën e prodhuesve global të ushqimeve të egra të detit. Kryesoria në mesin e këtyre produkteve të detit janë salmoni dhe gaforja, që të dyja veçmas zën 9% të tregut global. Vendodhja e saj unike është në fakt qendra më e afërt më shumë qytete të mëdha botërore, kështu që është bërë një qendër e njohur për ngarkesat ajrore, si dhe një qendër për operacionet ushtarake. Rrugët e rrethit të madh nuk mund të nënvlerësohen pasi ato shkurtojnë në mënyrë dramatike distancën e transportit midis këtyre dy kontinenteve kryesore. Rivalet global si Kina dhe Rusia po e konsiderojnë gjithashtu këtë pasazh gjithnjë e mjetik për stabilitetin ekonomik. Rusia në mënyrë specifike ka bërë përpjekje drejt për drejt për të rritur këtë vlerë, duke krijuar një flotë mjaft të madhe akuthyese për tranzit të lehtë dhe madje duke krijuar një sistem tarifash për ata që janë të etur për të përfituar nga një shërbim i tillë i ri. Edhe pse sigurisht tani për tani ky shërbim është ngadalësuar ndjeshëm në bashkëtinë e sanksioneve globale, ajo që e bën më interesante është se kalimi veri perëndimor ishte në thelb vetëm një legjendë për pjesën më të madhe të historisë regjistruar, me shumë ekspedita që rezultuan në dështim kataklizmik. Një shënim i vogël zbavitësh është se një anije fantazëm e quajtur HMS Ruzol, e gjetur më vonë pas një ekspedite të humbur nëpër pasazh, ishte gdhëndur me disa materiale që u përdorën për të bërë një tavolinë ovale në zyrën e presidentit Rutherford B. Hayes, si dhuratë nga mbretëresha Victoria. Por me përparime të mëdha teknologjike në dizajnin e anijeve dhe pak ndim nga shkrirja e kapakëve të akullit, transporti i rregullt dhe udhëtimi tani është i mundur gjatë gjithë muajve të ngrohtë. Dhe me një rritje të aksesit, tensionet midis kombeve në kufi me Atlantikun kanë filluar të rriten, dhe me një interes të ri për të ri për investimet e sigurisë kombëtare në Alaskë. Vetëm këtë vit, qeveria amerikane bëri një lëvizje për të mbështetur projektet e mëdha në shtet me miratimin e aktit të autorizimit të mbrojtjes kombëtare ose NDAA. Legjislacioni prej 923 miliard dollarësh përfshin 34 depozita që autorizojnë më shumë se 790 milion dollar në ndërtimin ushtarak për Alaskën.